Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, i ka konsideruar të ulta dhe qesharake mallkimet e kryeministrit ndaj qytetarëve. Në takimin elektoral në Mallakastër, Basha tha se pasi Rama Meta dhe gjithë makineria e tyre dështuan me turp për të trembur popullin me shantazhe, me sondazhe, me pazare, me zarfe, me përçarje, me intriga dhe me diversione, me kërcënime deri në gotën e ujit, tani ka nisur me mallkime. Mallkimi më i madh që Edi Rama dhe Ilir Meta i kanë bërë popullit janë varfëria, mjerimi dhe pasiguria ku e kanë zhytur, për të cilin do të marrin edhe ndëshkimin më 21 qeshor, tha kreu i Partisë Demokratike. Shikoni sa qesharak dhe i pashpres është bërë, pasi e ka parë që si funksionojnë as premtimet se si a beson njëri, ka filluar me mallkime, është bërë si ai qesharaku që thoshte të zëndë së mundja pos më votove mua. O, do sa pos të eron, por se me malkime do një marrë zhvotat e malakastriotve. Në dy vite qeverisje, dyshja Rama Meta nuk mbajtën asnjë premtim për të cilin u votuan. Bën të kundërtën e premtimeve, rritën taksat, rritën çmimin e energjisë, shtuan papunësin, u a bën më të vështirë jetën qytetarëve. Varfëria që thëlluan dhe mbollën në këtë vend, tha Basha, nuk është në shitje, por është në luftë me dyshen Rama Meta. Digniteti që në përkëmbën nuk është në shitje, por është në luftë me ta. Kryetari i Partisë Demokratike tha se asgjë nuk e shuan shpresën e qytetarëve dhe nuk mund t'i mposht ëndrat e tyre. Në këto dy vite plakosi një varfëri edhe më e madhe. U shtua papunësia, u rrit kosto jetesës, u rritën çmimet, u rritën taksat dhe njerëzit u zhytën varfëri e ndëshpërim thellë. Por dyshja Rama Meta nuk i ka prioritet këto halle. Këto dy vite nuk bëri asgjë për t'ju ndihmuar. Përkundrazi, ju a bëri dhe më të vështirë jetën. Prandaj jemi mbledhur këtu për të ndalur këtë të keqe, për t'i thënë stop kësaj menxhire dhe do t'i themi me votë.